sërish në studion mitë dashur në pjesën e dytë të programit me, si që shikoni, nuk jemi vetëm unë dhe Danieli, por kemi edhe dikë tjetër, është i ftuar i jonë për ditën e sotme që ne do t'a prezantojmë, dhe ju pa qëllim ai ndodhet në Shqipëri, sepse ka një realizim, një projekt muzikor shumë interesant, por ne do t'a njohim më parë për kë bëhet fjalë, e më pas do t'flasim për punimet e tij, për klipin e ri dhe gjithçka tjetër. Gjimi, mirë se ka ardhur. Mirë se ka ardhur. Ku në Shqipëri jam e bona një projekt shumë e bukur. Për para se të kalojmë tek pjesori jonë dhe të të njojmë më tepër, dua të them për teleshikuesi se Jimmy është nga ata djemë shqiptarë që është shlarguar herët, por ka lindur në Gjermani dhe ndoshta do të jetë pak të vështirë për të kuptuar për ju shumë letë shqipja ti, me gjitha të është për të admiruar, fakti që ti mbarë e lata ka i të mira me gjumë shqipe. Dua të komplimentojmë. E kuptoj gjitha, flasë do të, po jo... A mantë në rrepe ke bërë? E kam bërë. E ke realizuar shumë bukur. Do flasim për këngat. Të të njojmë pak më te për Jimmy, përveç pasionit dhe talentit që ti mendon se e ke dhe e posedon të këvetja tënde për të kryuar një urlit se me muzikën. Qëpar tjetër të ka bashkuar ty me muzikën? Unë e kam bërë shumë projekti në Gjermani, e bëjë rap në Gjermani. Më tëje që atjeri hip-hop, rap, R&B pak, po unë e kam qef shqip, dhe jam shqiptar, babi mami shqiptar. Shqiptar, mati ke dhe një shqiptar. E bona shqiptar, po. Me s'keni bërë, e bona brenda. E shqiptuash, më staroj, ku jam. Origina. Origina, po. Ke bashkë punuar ati me artist? Ke patë një një? E kam bo me një Action Jackson e ka jemi, është Gjerman. Êshtë rapper Gjerman? Êshtë rapper Gjerman. Sa me ndonë, do më thënë, në Gjermani se ke arritur atë famën, ose sa t'jep mundësi Gjermania për të... që një artist shqiptar, ose një... Shumë e vështirë. O shumë e vështirë? Shumë e vështirë. Përse? Por, problemi është Gjerman, një gjojnë muzikë amerikanë, apo Gjermanishë? Ne në Shqipëri gjojnë më shumë muzikë... Të gjitha, po. Kjo ndodhë në Gjermani? Në Gjermani është shumë vështirë, vetëm hitër e Amerikës edhe Gjermanisë. Të Gjermanisë për shembu, se ne këtu në Shqipëri njojmë si shqiptarë më shumë skuter, nuk e ti nëse mba në Daniel Grubi skuter, kohë me Manjana, e tjë tjë. O, ajo kongë e shumë. Nuk e ti, na përmend në një artist shumë të njohër për momentin në Gjermani. Më momentin e Shindi. Shindi. Shindi, po. Është Bushido, është... Panamera Flo. Panamera Flo, po. Një këngë më të vërtet gjuar këtu në Shqipëri. Absolutisht. Ajo konga e ka bo shumë hit. Pra të ndohë që kesh një bashkunim me Bushido? Unë e kam... E është akoma jepë, se unë e kam një shok, aje ka jemi në haftë përfer. Aje ka bo shumë pun me Bushido. Përno shumë... Sa e... Bashkunim? Po, bashkunim shumë. Bashkunim e boni. Edhe... E një gjovi mu e tha do bojmë një, ku ka koha i do bojmë një bashkëpunin e me ndonë. Dhe me Bushido. E bon, e shkujta ca teksa e bona gati, jam gati për ato punë. Je gati për të bashkëpunua me Bushido? Po, jam absolutisht gati. Dhe që të shkujte tekste, tekste të këngëve shkuan vetë apo thjesht të këtë dikë që... Tani, Shqip nuk e shkujta vetë? Shqip le temi edhe për këngë që bëm, për repit që bëm, i shkuan vetë. Po, gjemanisht po, absolutisht. Qëfar të frimzon nga jeta jote që me ndonë të shkruash një këngë rap, për shumë? Po, unë... Këmi par shumë rapera me i kanë që janë frimzuar nga jeta reale të tyre, nga fatkesi që ndonë. Po, unë shumë realitet, për flasë për realitetin. Realitetin? Po, edhe shumë për... është ideja, unë kam ide, unë hik tani një party, shofë si qa bon njezi, qa ndolla ty. Sekuenca, që i registrun dhe i këthem pas taj për këthe në fjallë, bo një këngre. Bo një këngre. Êshtë më mirë për ty, për shembul, kjo pjesa që shkon në party dhe shef një ambient gëzuar. Gëzuar, po, shtu është. Kjo është më frymëzuese për ty, apo një ndodhi fatkeqe, ose një jetë sociale keqe? Varet si jam, kam një dit jam shumë. Jam i keq, jo keq, po jam... Keni gjendje jo të mirë, shpirtore. E aty vje teksi, nuk është pasaj teksi, po. Kam qa ide, një dit jam shu, një dit jam shu. E kuptan. Nuk janë gjithë njëzit për dit njësoj, nuk janë... Normalisht asë njësoj. Zjojë, o jam mirë.
nuk mund të jesh çdo ditë njësoj. Çdo ditë ka ngjarjet e veta. Jimmy na dhe disa njohuri të përgjithshme për të të njohur më tepër ty dhe lidhjet e tua me muzikën. Tani dua të fokusohemi pak tek ajo e cila është dhe qëllimi që ti je në Shqipëri sot. Ti ke ardhur për të regjistruar, në mos gaboj, një pjesë të klipit të këngës që do të nxjerrësh së shpejti në treg për të promovuar. Na fol pak më tepër për çfarë bën fjalë, subjekti, si ka lindur ideja bashkëpunëtorët e të tjerë. Unë e kisha një ide me bo një kongë të në Shqipëri, me shqiptarën. Dhe shtu tip Amerikan. Stil Amerikan. Dhe Amerikan, shtu pur Amerikan, është shumë stili Welcome in the shit, e ka e min. Përse ky titull, se do në pikë atje ku diskutuam e pak më parë me Danielin në këtë studio. Vjen në Shqipëri, do më thënë, well, si ishte titull? Welcome in the shit. Ti the që me të vërtet po kthem Shqipëri të bëj një këngë për Adeun tim ose për Shqip, sepse është vendi ku kam lindur. Po. Dhe ndiem krenar. Pse me këtë titull? Ësh Welcome in the shit tregon shive tu ku i, si jetoj unë, është ka dy aspekte, është shit bukur shit, ka edhe shit po shfare, si e Shqipëria. Po, s'ka një, është shu, është prishme, ka sa aspekte, shpia prishë, rruga prishë, shit, kjo, apo shit, oh, shit. Juve, qëfar në drejtimi keni zgjedhur? Cila është zgjedhja që keni bërë? Cila nga këto dy ngjyrime? Cila nga këto dy kuptime? Ne e bonim, oh, shit. E bëjmë shumë me aspekt shumë e bukur, e bona pjesën time, e bona në Gjermani. Ju do shofim, e shumë nice. Pa tjetër, nice. Një të very të nice. Mirë, video edhe tu në Gjermani, Shqipëri e bona pjesën refrengi më shumë, me ato tre. Që do të na i këndosh në fund të kësaj bisede, një pjesë. Te që erdhe për gjiruar klipin dhe ke përfunduar. Mirë. Jam kurios di, ne dhe gjitha ta që po të shofim nga ekrani, të dim disa ndodhi interesant, ose disa gjatë gjërimeve, gjatë filmimeve, cila kanë qenë momentet më të bugura, sepse ke bashkëpunuar me dy artistë shqiptarë. Njërë me Angelo. Angelo dhe tjetrit? Marko. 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 Në të vërtet quna shumë një. Aji Marko është producenti. Ka bërë një studio shumë e bugur. Edhe ka shumë ideja shumë bugur. Nice. Very nice. Është shumë talentume. Ka ide, ku e futa studio e një gjovat ato titlën si e ka bërë ato beatin. Bo, to gjona. E kapri mu, direkt shu, puf, kjo stilim. A i bo shu, mo shu reggaeton është, a i, reggae. Dhe Angelo ti e di se... Është një këngëtar i cili njihet në Shqipëri. Këngëtar i rinë bashkë. Më tha që keni kaluar edhe momente fani edhe momente gazmore gjatë gjerime të tjive. Shumë, shumë. Qa mund të... Një sekuencë episodike. Su është ditë shka. Dje, më ndoni që... Ne ishtem G-Live-it, Afrik G-Live-it. Edhe ishte, ne ishim atje sipër fare, me gjyroj ka sipër, se kemi një pjesë të tre, me kap të tre, edhe aty ishte si pjesë gjungë, futem aty në bosh, ishte maj mage, qas kishte gjaprit, nuk e disha qa ishte aty, qas kishte aty, unë ki... Jan pjesë edhe, jan pjesë edhe titullit këngës. Tot nuk i e për me. Jo, ishte shumë e frikshme, pëse ti do të futë të shë aty poshtë. Keni gjuar poshtën? Jo, si për, po ishte si tip gjungle aty, gjithë ishte myllë me lule, me peme, me gjona, si do futë të shë aty dhe i kështë aty. Jam pak edhe pjesë e pushimeve të tua këto ditë? Përveç punës, të ofrojnë edhe atë kënaqësinë, satisfakcionin që t'jep një kthim në vendlindje, jo në vendlindje, se ti ke lindur në Gjermani, por në origjinën tënde, në njerëzit e prindërve të tu. Po, unë jam shumë e kënaqë me familjen time, janë shumë më regula, gjithërës. Ke kohë të shpenzosh me ta, edhe pse jetë këtë? Jo shumë kohë, e kam edhe shumë punë. Ne guptoj. Unë, qëve, sot do hiki prapë Gjermani. Sot që ne jemi në këtë interes, po? Sot do hiki prapë Gjermani. Në merë me vete. Po, hajde një. Vetëm lejë, vetëm hiki. Pa më gjithur një kapele dhe mua nuk bi. Në duhet një kapele ose Suze. Dhe japi Suze t'jim. Okej. Që të maskojemi, të tremë mos kemi këshu
Me gjithse ti na the që Rudina thash pak më parë, unë jam bërë si Meksikan ose ti si reper Gjerman ose Amerikan. Rudina në gjatë si Gjerman. Eshtë si Gjerman. Por në mbjet diçka që jemi gjithë Shqiptarë, kjo nuk është shqiptarë. Dhe kjo është presoria. Na fol pak për historikun e tatuajit tënd të Shqiponjës. Tatuajit? E ke realizuar në Gjermani, pa tjetë. Po. E ka bo një nga Anglia, është tatuaj shumë më mirë. E ka bo shkollën atje. Edhe unë e kisha ide, pëse. Është ku je linë familjen time. Qëfar të kam pyetur Gjermanët për, për Shqiponjën? Do me thoni atjere tjere, ti që i ke provuar që ne jemi Shqiponja të vërteta, kemi simbolin e flamurit tonë. I ke sqaruar për të? Po, unë e thash, është flamuri si e kam në zemën time dhe unë hajera ka silu tu me bo rap Shqip. Thonë që në përvendet tjera shqiptarët edhe në Gjermani që shqiptarët i kanë pak sa frikë. Po, shumë! Sa të kam frikë ati e shokë të tu Gjermanë? Ty si shqiptarë. Problemi ati e në Shqipëri kemi shumë... Pare gjukim. Po. Shqiptarë. Po, pse... Se si i cisën për ty për shumë? Ose le të mi aje përballur ti unë nuk e kam, rëndom. Unë nuk e kam qefë si kam shokën frikë me mu. Jam dhe për frikë. Unë kam që me ri me shokë lishme. E kuptoj. Normal, edhe unë jam gjithë more relax. Unë jam e ma chilla. Relax with your friends. Në atuaj diçka që atë thonë për shqiptarë, për shumë. Unë do të thoja, më mirë mos të thota. Shumë e pështje. Shumë e pështje, sepse ne nuk duam t'i prenojmë. Po unë... Ka ca gjora bukra Shqipëri, po ka edhe ca rruga, ti e di si e rruga të. Edhe nuk janë aqë bukur. Vazhdo. Në fakt, t'i bëja një pyetje përsëri në lidhje me muzikën, edhe pse Jimmy është duke zhvilluar karrierën e tij muzikore apo ndoshta edhe duke e sjell atë të suksesshme vite më vonë në Gjermani. Unë mendoj se si do ta shikonte Jimmy veten e tij po të ishte në Shqipëri, po të ishte një nga të rinjtë shqiptar që jetojnë këtu në vendin e tyre. Janë një talent, por mendojnë që është më vështirë në Gjermani apo në Shqipëri që një shqiptar të zhvillojë veten profesionalisht. Ku e ke talent? Varet, nuk e intereson ku je. Ku e ke talent? Ke njerëzit, tamam, se intereson ku je. Je ma Amerikë. Njerëzit, tamam. Po, kjo është puna. Ku s'ke njerëzit, ku s'ke talent, mos provo. Se? Ti e ke talent në gjithë. Unë besoj, pëse unë njerëzit më thonë unë e kam dje, su, zonje mirë për rap. Ja, normal, në qofë se ke diçka dikush këndon balad, dikush rap. Po, po balad jam besoj poshtë fare. Me çfarë muzike je rritur ti Jimmy? Çfarë muzike ke dëgjuar apo çfarë artistësh? Artiste apo grupe? Apo rapera? Unë kam qef shumë ishte si gjitha. Tupac. Tupac. Ndoshta Eminem. Me qenë se ka një fan botror apo s'ka lidhje me shijet e tua? Jo. Nuk kam Tupacu sepse i ka folur realitetit. Realitetin e tha qa mendovi edhe si jetovi e tha ato qa kish, si e kishe vërtet jetën, jo si ato tjerat. I'm this, I read this, ich bin so, yeah. This is it. Yeah. Një që mendim ke për reperat shqiptarë për Shqipërinë? Se kemi me vërtet... Duhet të kemi shumë. Kemi shumë, shumë dhe... Të bërë e për jeta, Gjimim përso. Pak jam me vërtet finësor për mendimi tim. Cili është mendimi jo për shumë, se përse ke Noizin, ke... Edhe Noizi, super, super, super rapa është. Super rapa në Noizi, pëse e ka stilin e vetë. është shumë, shumë një mirë, si e një gjova. Gjithë me respekt e fanë ka shumë respekt për një vitë. E ke takuar vetë? Nuk e takova, stresin takova. Stresin? Po stresin? Stresin edhe është quni mirë, po... Ka halën në vetë. Ka halën? është aratisë. Gjithë njëzi ka halën në vetë. Letë mos pëjmë tashë dhe me letë përqëndrojmë mirë. Mirë, jo, edhe të fundit. Në efekt të dy këto janë shqiptarë edhe për grupin Baba Stars i posot. Baba Stars, fort. Ti e për tyre është me mirë të sistem një, Ghetto Gjizi, Skivi... Po, be... Gjitha aty në grup janë mirë. Janë mirë. Unë nuk e takova, nuk e takova, por si një gjoj, tekstet, qa flasin, qa bon, edhe ideja
videoklipet. Absolut, absolut. Dole vetë tek videoklipet në fakt, ti e ke përfunduar një pjesë të mirë të punës për të paraqitur për publikun klipin tënd të këngës që ne diskutuam deri në këto momente, mendon se do të pritet mirë në Shqipëri, në Gjermani? Çfarë të shqetëson më shumë? Cilat janë meraqet e tua më të mëdha për këtë klip? Ideja ishte me bo Angelo, Angelo e di shumë mirë anglisht, edhe Angelo e kishe shumë mirë tekstin anglisht. Unë e thash, bojë anglisht dhe shumë e fort. Po e ka dy tekstet a. Edhe shqipe dhe anglisht. Edhe shqipe anglisht, po tani nuk e di që të bojnë tani. Mund të realizoni ndoshta në të dyja versionet. Po. Dhe kështu do të kenë njerëzit mundësinë ta shikojnë se si të ngëllonë se cilën. Ju vetë, Gjimje, shikoni si profesionë të armen pjesën e të kënduar i trep, apo e shikoni si një pasion të uajnë që nuk do një ta shkëpusin nga vetja, pa varsisht se qëfarë rrugët të gjithni për të siguruar të ardhura të uaja. Sa ndikon kjo për të kryuar të ardhura ekonomike? Në thonë dhejtë nuk e di se ta do vënojë gjitha. Gjithë njerëzit kanë probleme në vetë. Unë tani do hiki Gjermani. S'kam kohë tani, nesë nuk do vi prapë. Do rritë ca kohë atje, një javë, dy, tre javë. Boje punën time atje, do vi prapë. Edhe do vi prapë, do boje një kongë vetë pasaj. Punë Shqipëri? Po. Mirë, për le të themi pse e bën këtë gjë? Duket më lirë. Jo, nuk duket më lirë. Nuk është po lirë. Jo, jo. Unë kam më shumë argjime pse unë do hiki, do vi. Kjo është thjesht e brendshme vetëm sepse kam... ti je shqiptar dhe ti do që gjithçka të jetë realizuar në vendin tënd. Po. Ndihesh më frymëzuar këtu. Po. Me çfarë mërësh tjetër? Gjimë, në jetën tënde? Kam unë los basketball shumë mirë. Jam basketbollist. Po. Çfarë po? Tako e qogë, qikë mjash, galat. E kupto, je në fazën tënde të jetës që i aq e frymëzuar dhe këtë frymëzim e përmbledh pastaj për ta shënuar lart. Kemi mbritur tek ai moment i bukur për të kënduar pak rep apo do pyes diçka tjetër. Ne kemi edhe diçka. Kur zbulove le të themi talentin tënd për të bërë ose kur zbuluan ti që ti mund të bësh rep ose mund të këndosh rep? Ç'a moshë? Sa vite ka, sa kohë mund të ketë? Unë kam, tani unë punoj një vit, edhe në Gjermani e bona sa kohë. Kënë su rrës këfyr e bona. Që të thotë? Për ne që nuk kuptojmë Gjermanisht? Është, andinë si je ku je vetë. Andinë që, a kuptonë, andinë. A di si e... Ku je vetë, e njërë. Qa momenti e? Po. Edhe e bona me ato Action Jackson, a i është talentu më shumë. A i e... Ke bërë videoklipe Gjermane? Jo. Jo, për momentin jo. Vedëm këngë cilat i ke lanquar, besoj në për klabe, në për shu i ftuar. E bona të sa... Ti nuk e dija ke patë tjetë të uzina. Po, të një për klabe dhe në tjetë. Po, e bona një... E kisha të sa këngë. Ma, si e priti publiku, le themi? Shumë fort. I përgjeo... Se besova do të, po shumë fort. Kjo ndoshta të simulon për të kryuar edhe hitet tjera. E, hitet tjera, po. Po edhe ajo që e the temën... Unë mësova nga një gjovë, e një gjova të pak, 57. Në qa moshe? Një gjova ku isha 10, 12, 15 vjetë, e një gjova Jay-Z, I Need a Good Pat, to gjonat, absolutisht, ato e kam prek mu, edhe një gjove e mësova teksa gjona e boj. Edhe i ka të klab njëzi që shpi edhe e tha, e bona rap. Bona freestyle. Freestyle, shu, si e rrinje, po, edhe shtu e mësova freestyle. Gjermanisht, tani. Gjermanisht. Shqip nuk e dimi. Po për të ndonë për shemë që... Ti thua që do një klip realizohë në Shqipëri, do vi prapë bëj këngë tjera të në Shqipëri të realizohë klipe. Do i lanë qosh këtu, më ndonë se përderisa njerëzit e kam përquar, do arrishë atë sukses në reperit shqiptar, pa vërshisht se këtu në tregun shqiptar ka kaq shumë reper. E di, o nuk e... Edhe me përset është një tregë fëqishë. E shumë... Po, e shumë e vështirë. Po qa më ndonë se duhet bësh diçka që ta tërheqë për t'i qa mund të kapësh atë esencën ose... Që ti është ndryshe nga reperat e tjerë ndoshta? Unë boj ato time. E besoj... Kështë faj vetë vetën? Po, unë e boj... Unë dhe thuj vërtetën. Qa jeto... Si e kam jetën? Ato do boj tekst.
Mirë, kjo pjesë që ti je vetvetja dhe bën në realitetin ashtu si e ndjej. Po nëse publiku nuk do. Stili. Nëse publiku nuk do e pëlqej, le të themi këtë gjë, do bësh diçka ndryshe për të krijuar absolutisht. Karrierën tënde ndryshe. Absolutisht. Jo. As për para, as për diçka. As si gjë. Unë e kam për pasionin tënd. Po. Mos gabojmë, ti je i dedikuar nga dëshirës tënde për të sjellë sa më tepër. Unë e boj vetëm që kam qef unë. A ka, a përqen njëzit? E përqen njëzit? Nuk e kam ndorë unë. Po, nuk e kam ndorë, e kam ato. Po unë e besoj, e kanë ca njëzit, pëse edhe një gjotë. Po edhe se po edhe. Ti do shofi, ti një gjotë, të një gjosh, video, muziken edhe videoklipin do shofi, edhe... Do të kemi gjatë verë. Ma shkruj mu pasaj si ishte, mirë. E bëjmë shtu? Okej. Okay. Mirë. Do ta bëjmë edhe publike. Mirë. Po do të kemi gjatë verës në Shqipëri? Po. Dhe gjatë verës. Besoj se kur dali klipi pas ti muash, ti muash. Është një këngë. Do jesh prapë këtu në studio ose diku tjetër për por me ndonjë projekt të radhës ndoshta. Unë do ta shfrytëzosh këtë verë për punë, jo si të gjithë për pushime. Unë do vi për verë, më shumë për punë. Për punë. Po. Zakonisht artistët edhe këngëtarët pushimet edhe punën e bëjnë bashkë. E kemi bashkë. Nuk është keq, gjithsesi. Një rrugë e dy punë. Ne duam tani të na tregosh veten tënde, ashtu siç the që do të këndosh, di të këndosh dhe do të shfaqesh veten ashtu siç je. Unë di një çik freestyle gjermanisht. Okay. Apo tek si të ndihesh pak, ti më mirë. Do të na bësh pak. Na i shndrop të studio tani. Do të këndosh nga kënga që keni bërë. Na përcjell energji. Ka bëu tani? Që ke bëu tash diçka nga refreni ose diçka pjesën tënde gjermanisht. Pjesën time e bën. Që ti jemi ne të parë që nuk e bën, po. Nuk e bën gjermanisht, pjesën time e bën tash. Okej, si ta ndjesh ti më mirë? Atë pjesë që ti. Ne performon këtu në studio. Po. Yeah, say something. Jewel off, bitch boy near my mirror. Ta jap shansën, bon a party. Shka shake hate my shit. Likë likë ma lale, dalin shtratin, ike tati, honey, loqka, jem, vogë, fije, loqka, jem, shouting, bling. Bravo. Më përshu, në përshiu, ke zgjedhur më tepër, duar trofitje, madje, po thoshim, ops, syzet e tua, syzet e tua, Jimmy. Po thoshim që tani të qoheshim dhe të kërcenim, por me sa duke s'ka si ardhë në momenti për undi. Si jo, por ne kemi muzikë të mirë këtu në studio, gjithmonë kërcenim. Një nga këngët që do të gjohem në momentin e parë kur të hitet në trek, do të jetë edhe kënga juaj, që ne do të transmitojmë për publikun. Le themi një pjesë rodina, një pjesë e promovuam kur bëhet parë në emisionin tonë mes, dhe do të kemi edhe për herë tjera gjatë punimeve tua. Të falenderojmë ti. Shumë për banimin tuaj që ishte top. Faleminderit. Vazhdo të na ndjekësh edhe nga Gjermania, sepse do të jemi pjesë e jotja nëpërmjet muzikës shqipe çdo të njëjtë. Po, faleminderit shumë. Faleminderit. Kjo ishte edhe pjesa e dytë, rikthehemi pas pak të dashur miq. While the people in the ghetto